ChatGPT-ja është bë pjesë e jona, së fundmi. Cila është pyetja më e çuditshme që ja ke bë? Me të thonë drejtën, ChatGPT si këmë bo pyetje kur. Se ke pyet diçka as për DJ? As nuk jëm hinë herë, as kur gjë, se nuk më rastis më fut se e kam një njeri në shvet që dhe më thonë kur nuk ka që a bën, fëhim full me ChatGPT-n, dhe më thonë me orë të tëra është gruja em, Engji, ajo ka qef, dhe më thonë ajo fillon edhe mu shty me debatum, se dhe më thonë ajo ka një gjak pak me. Se e njohin karakterin e saj shumica njerëzve, rasti i fundit është edhe një debat shumë, se dhe më thonë sigurt, se për ja marrë ekskluzivën kësaj farë pune, nuk kam i pëlqy shumë Engjit, se është shumë interesant, historia jonë me ChatGPT në fundit është emri idealit dytë. Emri idealit dytë e kena publiku, është Kres. Kres. Po? Dhe më thonë. Edhe Engji me ChatGPT-n të folë për emrin Kres. Edhe ChatGPT-a përgjigjet që nuk është emën kështu, slav, nuk e di, po nuk përfshiti asë një gjë shqiptare. Edhe mas në Engji, si një person që nuk lëshon për në këto momente, ka fillu m'ja spjegu ChatGPT se qa është Kres. Dhe më thonë, a i kena dokumentu me... A mur vesh ChatGPT-a? ChatGPT-a i kërkon në falje, po të beton, e kena, dhe më thonë, ka me dalë kjo e qëtë Engji e dukur dhe, i kërkon ChatGPT-a falje që nuk kanë qenë të informum atë sa duhet, edhe tash nga kjo moment e kemi informatën se Kres do të thot lider, do të thot kok, Kres me ante kres, apo mërvesh, është koka, që e ka kuptimin e një koke. Jo kok kështu, po është lider, është udhec, koka e, qa me thonë, koka e politikës, koka e vendit e politikit. Apo tonë, e ka kuptimin edhe në fund Kres e ka një amën shumë të rëndësishëm se, do më thonë, është ideja që është mbosht edhe ChatGPT-a për emrin e tina. Okej. Ama derisa Engji debaton me ChatGPT-n, ti ki punë të mirë? Me Engjin? Po, të zguzej asë... Ajo ChatGPT-n e ka mujtë asë më mundu. Jo, të merret me ta, jo me ty. Po, ja, unë me ChatGPT-n... Ide e mirë. Gra, sot e tutje, bës debatoni me pura. Hini në ChatGPT. Hini në ChatGPT. Po, ju të rekona edhe kur kena pas drejt edhe kur jo, kështu që... Parata mund të blenë lumëturin. Mendoj që... Ne kem periuda kur kemi pare, s'kemi pare, i kem jetu jetë. Unë për shambull e kom përjetu lumëturin në dy mënyra. Lumëturin edhe që për shambull ka kushtu lumëturia, po edhe lumëturin që nuk ka kushtu. Për shambull. Ta marrë shambull, fëmija jam, për shambull, i pare ka lindë në spitalin e shtetit që nuk ka pas kosto. Gëzimi u koni njëjtë si për fëmijën e dytë që ka lindë në një spital me kushte shumë të mëdhaja, shumë të mira, dhe më thonë që njerët me pas luksin për me bo, dhe më thonë, kjo po thëmë, që fëmija, dhe më thonë, lumëturia vjen pa morë parasysh kostën, është fëmija, ka lindë, një më gëzut njëjtë si për ta, si për këta, po mërë vesh, nuk ka rëndësi. Amo,